O që a firmi kjore, o, o, ndër e kam të kemi një dashnore si kjo në sirtar, të qëmë gjësta vesh direkt, o, o që a firmi. Po ta bëj, pa tjetër, pa tjetër, po. Ure, ure me kë flet mes natës kjo, la. O, Montella, po shikoj filum, ore. Po do ta bëj, pra, do ta bëj, po, po, pa tjetër, hajtë miru pafshim dhe natë e mirë, miru pafshim. Me kë po flisje në mes të natës? Me kë po flisje? Me Zotin ton Jehova. Kolera ka rënë në shpinë ton, kolera! Të lutem, Montana, pasaj. Më thuaj. Se nuk e predikon dhe ti fen ton? Të predikoj unë fen po, tuaj? Po, e di sa pa që gjenë apo jo? Dëgjoj, e di kur do ta predikoj unë atë fe? Kur të pim peshqi i cigare, valla. Të dal peshku nga deti, nxjerr kokën pi tym, pi cigare. Merr vesh apo jo? Po? Të predikoj unë atë lloj feje, Jovanin, o Jovan! O, Jovan, po qpati, pse godit e vlajnë ti me dras pas koke, qpati. Montana, he? Se arova të të thosha. Mirë, mos mu afro, se kam sëmundje nga njerë si ty, të lute, mos mu afro më folë në larkë po, si mirë, unë dëgjoj. Se arova të të thosha, ne kemi lënë të bëjmë një mbledhje këtu të shpia jonë, me predikusit, po. Në shpinë time? Po. Po pse, çka e kam shpinun supermarket Jovani? Si e kam shpinun? Çka e kam shpinun, ë? Në asnjë mënyrë. Nuk bëhet llaf në shpinë time, s'bëhet llaf. Lutuni në taras, lutuni. Merr vesh apo në taras të luteni të gjithë, sepse nuk ka në shpinë time po themon, nuk ka. Po mos bëj kështu Montana. Nuk ka. Po nuk ka po themon. Vin, vin të predikojnë te shpia ime. S'ka, nuk ka. Nuk ka. Ka li, kam bajli, kam bajli, kam maja. Sa dulgjarë, kam bajli, kam bajli, kam maja. Ka li, kam bajli. Më falë o Zotë që bëra këto levizje, po nuk e përbaloj atë do me thënë. Përshëndetje, unë jam një admirus i mathi Jovanit, unë. Po, është e vërtet. Po, pse gënje Montana? Grotes, bëjmë shaka Jovanash me njëri tjetrin. E kupton apo jo? Më lirë të prezentohem, do me thënë, unë jam dëshmitari Montana. Montela, nuk i ke treguar vëllajt që ne në mbretërin ton nuk e japim dorën? Po, buzën, e jepni buzën ju, apo? E jepni? Montela. Të lutem, mos folë kështu, Montana, të lutem. Si... Si e ka emrin kjo dëshmitarja? Montana, ne nuk kemi emra, ne të gjithë jemi dëshmitarët e Jehovajt. Të Jovanit? Që nga me numër shasi e këta vla. Më vdek si në gjithë vla, ashtu, hë? Po, po. Po mirë, pse nuk ulemi, hë? Po. Kjo është e regull, call center me zotin këshu, hë? Të lutem, Montana, mos falë, të lutem. Pse nuk ulemi, ulemi? Të ulemi, po, pa tjetër. Ulemi. Sa mirë vëlezër, tani do lutemi të tre. Dëgjo, vlan Jovan. Unë lutem në dhomë të gjumi tre herë dita. Montela, do lutemi tre shesot. Se këshu tha kjo tani, unë kisha alë në kësaj, mos vinë njerina shikon, po kjo se ka problem, qa do bëjmë? Dëgjo, dëgjo, fundja fundit, ne meditojmë njerë tu në salon njerë, meditojmë këtu, pastaj lutemi. Po ti ke medituar gjithë jetën, tani kemi këtë këtu. Ç'është kjo? Do meditosh. Unë them të meditojmë këtu. Të meditojmë këtu? Po, po. Mirë, çohemi. Të meditojmë? Meditojmë me Jovanin, hë? Vëlla, të lutem. Hë? Po sigur ke dorën e Zotit, tu çall. Unë them të meditojmë. Hajde, hajde, ulemi të meditojmë. Po hiqi atë xhixhivelen. Pse se hiqi atë xhixhivelen? Hiqje. Hajde, ulemi të meditojmë. Hajde. Hajde, ulemi të meditojmë. Mbyll një sytë. Hap një gojën. Se kam... Se e kam këshu, më falë. Shaka Jovanash, e kuptona po jo. E kuptona po jo. Të lutë, Montana, më serios. Mos mu lutë fare, unë e kuptoj atë qetësin të ndë vla. Mbyll një sytë dhe ndjeni frimarjen tuaj. Kjo gjë të bënë që të lidhesh me botën tjetër. Mos është me thjesht të fikin dritën?
thjesht e fikim dritën, ë? Do ishte më lehtë. Të lutem. Po mirë, se po them mënyra si ta lehtësoj. Të lutem. Patjetër, patjetër, patjetër. Lutemi, normal që do lutemi në anglisht. Më fal. Më fal, më fal sepse sa më erdhi ajo bleta magjike në koshere, e kupton apo jo? Më fal. Më fal, të kërkoj ndjesë. Mirë, më fal. Se nuk janë gjëra për të thallur, më fal, të lutem. Më fal, po. Debil, ashtu debil. Po, po qa ke, pse ma prish lidhje me Jovani? Pse ma prish? Alo, alo. Ja, iku, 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 aji që unë sa vajtë ata kapja, iku. Më falë, më falë, se me ndova se po tale, se më falë, më falë. O si po tale, më vajtë atje fola, i shtërgova dorën. Më falë, më falë, o Montana, të lutë, më falë. Do të takosh Jovanin? Po, po. Do të takosh? Jovanin. E, Jovanin, do të takosh? He? Po. Ke qef? Po. Di unë një vënd ku mund të takosh. Ku është kë vëndi? Ke frik në lartësit? Pak. E? Pak. Pak? E di si është Jovani apo jo? E, do e takosh sot, e do duash të takosh dhe nesë. Më kupton lantën, e di ku është. Në koridor, dere par djathas. Ikim, vëlla. Ikim, motor. Jam në botën tjetër? O, Montana! Montana! Urdhëro! Ku je? Po takoj jo vanin! Të dhishesh me stilës dhe qanti, të jesh në modë besharitje. Për të gjitha këto kujdeset Berlintex. Vishu mirë, vishu lirë. Ju presim në Berlintex Outlet. Faleminderit Berlintex për ngjyrat që i dhuron Alpazar. Kjo është një dhomë ovale ku rin ata të trafikut. Shikojni, sepse në vend ta lodhni imagjinatën, ne ua konkretizojmë. Kështu ndodhë vërtetë. Qa po të këshua dhe? Kush nga ka sfionuar, e? Po, di gje mune. Vjetëm për mos e mora vjeshe, po si a futa kokë mu në bjith, po. Gjithësësi, o ko e keqe? Shumë. Ashu. Shumë ko e keqe. Unë që ditën për i gjomur, dhe. Si ka mundësime. Ne mi mundu me majtë mirë. Si me këta që janë pushtetë, si me këta që janë në opozitë. Po ku shtatë ti? Po shtatë ti? Po, pra, palja nuk ka parti, kuptoti? Po s'ka, hajtë. Jo, është e vërteta. Po e vërteta, qatë ti? Hajtë, qatë, qatë, me fund mushë. Kjo pot, që qega. Mos mirënjoja, është i pem që nuk rritët në Shqipëri. A, ty të ndërë. Ti, ku ple motra ty, e ku më rreth mu, bodala. Mu më do që Barcelona këto të frotë, ku më mola. Qa të apotala? Tjore, o. Boj. Qa u me atë ngarkes? Po, me. Mbriti.
Po di gjeon e fola me të italianin. Si e qam, thosht e jo pericoloso, pericoloso. Po ki, thashun, di gjeon. Filon lagë. Italiane me aktivitet në fushën e trafiku të drogës është shkatëruar. Grupi i organizuar kriminal ishte arritur të trafikonte një sasi prej 3.5 tonësh marijuanë dhe furnizonte me lëndë narkotike disa rajone të rëndësishme të Italisë. Sipas Meridian News, biznesi i drogës nga Shqipëria drejt Katanias në Itali drejtohej nga kushëriri i ish-ministrit të brendshëm shqiptar. Çfarë fike? Fike. Fike. Çfarë bëhet kështu? Zagar. Pe shikore. E kapën drejt. Ore, ma ka u bera tretë që ma kapin brenda muajt. Ore. Po këta breshka gjithë me gjithë me në kanë. Ore, që u bon me atë lega që ti dhash. 30.000 euro ja dhash shefit pra, aty nëllë, këtoti. Ashtu, ha? E. E sa i ka shku rroga aty? 5.000.000 euro në muj. E ta hapi kohën për teshi. E ta moshe, t'igat. O, goce, goce, hajde që, hajde, hajde. Ta shi, këti qimi lekë që fute këtë qëpi, fute, ma se bota farë, farë, hëllë, hëllë, hëllë. O, balo! Këtë hynë për Barcelonën, hikëtë, hama man, hama shpirti vlaj, që kema, për Barcelonën, a? A mon mor që ma hongri për gjozi këtë vlamër, a mon mor, a mon. A që ka për të ma ngronë burgu këtë vlamu, ma? O, kushon, jo se latë na. O, balo! Hama që ke, hama që ke, hama që ke, unë ja ullu, hama që ka ullu. Ullo se mos ishte e paluar kishit qënë duke lotë dominoso. E, shë? Ashtu, e? Po ashtu, pra, mos ishte kë. Unë, unë! Qati, qa? Unë t'u lida më të shefa të t'u nëllët. Me kë shefa? E, pra? Me kë shefa? Të ishi të zira kitë që? E, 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 ku flëti? Kravatë. E, po mos kisha... Mos kisha shkuar unë kërvat me atë, sot do ishe duke parë nga vri me gjilpërës me si mbidhur, po më... Ore... Mirë të thonë, mirë të poni. Gjemile, qëfar përë me ato 200.000 euro, da? Po si jo qa bëra se na oqe trurin dhe tjo, po pse o juve do ju gënjejun? Bleva dy unaza, dy bërzu lyqe diamanti për maman e ati. Aaa, shtua. Po, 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 ore, e ku toni... Më e bugra, dalje pak, dalje. Dalje, më e bugra, disim sa. Mi jep të ando një 20.000 euro, sa se do ikin korë që me ata të shpisë. Tek, tek, këll, për të modë, për, pushën, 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 për, këll, për, këll, për, nuk gope me lek taj. Njeve si ku jemi bankë, kërë e dakord, ja, u shqit, madhi, oke. Po, kur nuk shqitet, pa po, që që anë djetë e me që anë zjarë. E, bjerit i si gope. Gope me lek taj, jo, e për i kanë. Ha, ndryshoni qik atmosferë, se na mytët, lek, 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 për e mërë. Ata mos u të shmenë në pashtë ne. Mos e ke rulli bakën këtu? Po a i modi, a i qomi, qoshe i? Jo, zotrin, jo, nuk e kemi. Jo, la, jo. Jo, kemi vetëm DJ, zotrin. Po të shetë nga DJ, qatë DJ. O, malo. Rekulloj e malo, foli. Home, home. Na thira të bear lagën, thire shpetu. Po, bear laga, tu fare. Po, kamor. Po, qabua, qabua. Nuk e ka bear laga, jo, shtjetëri. E ka gëllë laga! Ate thire këtu. O shë njësh, o shë mund farë! I madhë, shë i madhë. Ka pa atë telefon. Mere, mere. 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 Ale, foli. O, goce, na muze dhe mure. Ajde, goce ti. Ka shëllu e shpume. O, goro. O, me ku jeti. Mie. Ajde, ajde, e këtë. Ajde, të mosha tiket. Ajde, na po jere me qesha. Ajde, ajde. Hëme! A kjo është ma fajë! A i modhë është e i, kolaga! A i ma fajë! A i shi modhë su... Vdes! Hëme! Êshtë i madhë! A i ma fajë! Dhe dhe mua më qemë! Qa, a i kemi një qa thua, pa manë në lehë! Po, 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 Qa bodhi? Mirë. Si e? Mirë. Mirë? Mirë. Asa i bodhi një. I bodhi në të rove. Fërë, fërë. Takoj qunë, takoj qunë. Si e në mirë? E. Qa bërë? Qa bërë? Mirë. Destu që. E modhë, shumë. A e modhë, shumë. O të rrje. E. Si të kam. Je i madhë. Ku je më shkirë të vajtë? Qa bodhi? Mirë. Mirë. Oj mod! Oj qikon! Oj njës! Oj qikon! Me në të rove, je qikon! Keno i ditidje? Jo, mërë, për të gjopë tu. Në bojë me qesh, pashtë të jetë. Ha, mod!
na i tregoj qikat portës. Atë portë, pikë! Atë portë, në meri. Portë! Ose bëllë fari, e bëllë fari. E bëllë fari. Shima si që. Bëllë fari, bëllë fari, bëllë fari, bëllë fari. Jo, jo, nuk e bëju, në tregoj. A më ti, a më ti, a më ti. Kamon. E më të më këtë portë. Tregoj. Nikoj, nikoj. Këj, saj modë. Pipiqik, kjo që të regoj unë ka ndodhë në një rajon të Italisë. Imovi. Imovi. Një minutë. Alo, ome, një? E, takë, kus kapinës i të zogët? Hajtë, po të qafët. O gëno! Imovi. Në një region të Italisë, bëj kampionati... Një minuto, Flori, një minuto, dalë. Imovi. Një minuto. Kro, fol. Po të dëgjoj, fol. Po shqyra ma vrime bo. Ik, ik, hajt, hajt. Ikset marun, hajt, qa. Në një region të Italisë, në fjallë, zhvilloje kampionati... Alo. Qavo. Okej. Vazhdo, vazhdo. Hajde, kono, jepi. Vazhdo, kono, jepi. Duhet largomi. Duhet largomi. Në një region të Italisë, në fjallë, zhvilloje... Vazhdo. Zhvilloje kampionati... Zhvilloje kampionati... Oj, ma, fol, fol. Pa, ma, qo, mëllë. Kolo, je i bërë farë. Je i bërë, Flori. O, Flori. Je i bërë. Qikon si qështë. O, Flori, qështë dhe një. Sa mirë që është, je i bërë. Je i bërë. Po ta... Ta në mojë, ta në mojë. Në këtojnë, në këtojnë. Je i bërë. Në mojë, në mojë, në mojë. Allah të për kështorë. Allah! Pasë të mojë me janë. Falemderit. Pasë, falemderit. Sa e të dushë. Falemderit. A, kështu, i modhë është për netë rove. I modhë është për netë rove. Sa i patë. E! Ue, qa bërë. E. Po ti pësës qeshti. Po di gjemune? Se më tha gjej. Qa dhaj, së voli pare. Të dashur miq, tani kemi mbërritur në një moment shumë të veçantë, në momentin ku do të flasim për historinë. Dhe kush më mirë mund të flasë për historinë se sa Gjatë Temja! Qubë, jo, ojta, kajtë vjetës kam parë qubë të bukur, jo, bas majtëmor. Po, ku je më gjateme? Jo, bas majtëmor, mos putemi kështu se njëthem i tëri, jo, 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 bas majtëmor. Ku je më gjateme se në thave sytë në thave? Qa bre? Në thave sytë. Jo, bas majtëmor, kur thotë kjo në thave sytë, qa të the mund që me është tharë? Jo, të bëf të gjakua, po, je prej vërtetja, po ta je kështu të me thënë? Po, ja. A shuaj, mund të cikë unë të... Ja, shuaj. Dakord, ja Allah, ta mund një mendere këtu unë, eh? A shuaj, rafsh. Ja Allah, qupe. A shuaj. Bo, bas me lëta marë, are. Ja, si në ashi me kujtojt, se kur kam qenë një ri unë ti, qupe, kam qenë 2 metra i gjatë me shpatë vla kaqë, gjokës i gjokës, kupton? Pa, pa. Kam pas një dashnore si puna jote. Kështu, eh? Si ty, tamam. Si e kemi ti? Adela. Ja, bas me lëta marë, Adela, e ka pasur daj. Ja, bas me lëta marë, qa besu. Adela, the, e? Adela. Nga jeti? Nga Durrësi. Ejo, si ishte nga Durrësi, ejo. Ishte në Loskoviku. E, maj qupe. Si në shi, kupton apo jo, ate kam pasur 27-51, 4 vjetë. E di, Gjateme, e di, po këtu të kemi thirur për diçka tjetër. Për qëar? Të kemi thirur se ti e historia vetë. Ashtu është. Dhe të heqë do në historia do thotë ke marë fundë.
Nuk kuptohet kur një popull pa histori. Ashtu është. Më pyet për çfarë do të më pyetësh? Më fol mua ti. Do të pyes se thon që ish diktatori është ka qenë shoku yt i ngushtë. Kush ish diktatori? Ç'është ky? Enver Hoxha. Po pse thua ish diktatori? Thua shoku Enver. Ç'është ju mua bet na shi? Po mirë ti ke qenë shoku ti. Ashtu është vërtet nuk thua asnjë gënjeshtër. Un kam qenë shoku ngushtë i shokut Enver. Kjo është e vërtet. Qa do të pjesë për shokën e verë? Para disa ditësh, ishte dhe përjetori. Po, ashtu është. Dhe... Do në festoni posë në lanë sa kibirtjana. Dhe ne duam të dim disa të vërteta, se thonë që ishtë diktatori, për shkaton dhe pa gjyqë të gjithë kundërshtarë dhe nuk pjesë të fare. Qa da fose, vetëm gënjeshtë rajën të rajën të asë mos e diskuto fare, o e di unë ose di njeri këtë mua betë. Unë kam që shokën gushti ti, dhe në shio për të reguar këshu në lartë e poshtë, ishte operacioni armik i Dimrit. Dimër po të minus 20 gradë, ishim të rrethuar në qafën e Gjarprit. Gjarpri kësha unë pseudonimin në luftë. Në qafën tënde, mo gjatë e me? Jo, si në qafën time, në qafën e kujtë. Në qafën e Gjarprit, pra? Po qafën e Gjarprit kuj bje? A, shuj që ti, qafën e Gjarprit është poshtë, andena s'ka pari. E, jetë që ti, rrethuar në Gjerman në këte, shikoj unë, po eftot i madhë. E, po anim në imisë të pjekur në shokën e në verë. Shikoj unë, një lot i ngrirë këtu shokët e në verë. Qa ke i thashun? Se qanë? Tha, po nga ka rrethuar Gjerman, tha do nga vrasën. Këtë vrasën, po jemi të rrethuar, më tha mua. Nga të vëmë, në dy veta jemi. Budalaj e i thash, do zbatojmë strategjin time. E, kështë strategjin time. Minus 20 gradi, thash, do të lëmë sa të ngrinë automatikët Gjermanve. Edhe ashtu, bë, ju ngrinë automatikët, një të dalun, bëja ta, nuk binte, i hymë e plëma Gjermanve. Bam, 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 i këmë qamë rrethimin. Në shokën e dhe. Edhe aji ma shpërblehu mua, thep të vërtetën. Ramet, këtë kuptana, po jo. Sa është luar Shqipëria, kisha probleme me vlanë e madhë, që është e pronash. Më tha mua, jo po unë, jo po ti, jo po këta të mijat vla, jo po ato, jo po se ishe ti kumanan, se në kam që kumanan, gjithë luftën. Kur ta një partizan i thjeshtë, shurë mbythje, kupton? E nese, kuptana, po jo? E mirë, shiko shokojnë verë mua, helë mund. Qa kemë thëtë shokojnë verë? Jam i murzitur i thashun se kam bërshër me vlanë. Zdo e të thosh janë fakt. Po pse? Për punë pronasht. Ja ndë po këte. Ikë më tha mua shokojnë verë se zgjidhun këte mua betë. Në sabatër, nesër verë, më merë shokojnë verë celular. Celular në atë ko? Në telefon, lësi nga të rojmi, Allah. E nese, më thotë mua, o shokojnë me, hape televizorin shiko. Shikoj unë, aksident të mobilistik. Me motor i ishte vrarë vlajim. Me motor. Më tha shokën verë tani pronat të antarat të ata. Ti këzdo është, a kuptana për ja. Ishte njëri me karakter. Gjate me. Urdhëra. Thonë që ishtë diktatori vuante nga diabeti dhe zdinë dhe gjbënde pasaj. Jo vriste shokët, ishte gjelozi pa aftë fare. Kush i ka thënë të lave? Kështu thonë, kështu kemi... A një ambulalli që të rana ishi. A i vuante nga diabeti, po më ke i vuante nga tecioni. Dhe tecioni në kishte nga armikt. Po ti beshi nga armikt të adheut, shokët e verdi hypte tecioni për pjetë. 20 e kusur. Ja, o e di unë nëse di njëri. Në vitin 1906, me me në gjmija në telefonë, më të të mua, o shoku teme, e, se e, themo, gjithë më kur përgjigje. Qake e në veri shumë së murë, thashtë tra. Vete, unë shikoj verë, unë shtrirë. Qake e thashtë, mos e pjeta 36 deputet, tha, në ata, do me thënë aty në parlament, tha, duan të rezoj pushteti popullor. O, i thashtë, tensioni, qa do bëtë? Rire ati, thashtë, unë se e zgjithun. Të nesme në saba, më mërë telefon, mua në shpia. Më thëtë mua, o shoku teme, e në veri ishë mrekulli, tha, po luan ping pong. Qa ka ndodhur? I thashtë unë, i pastrova të 36, bam. Ja, pas ma i të morë, i ku të cionin shoku të në verë, për njerë. A ty nga 28, a kuptona po jo, më mërë në shpia prapë në cellular. Cellular? O teme, Në celular? Telefon, dërke mori. Ku jetë e brylli, thashun, po luaj bilardo me a dy shoki, thashun, 3-1 për mua ishim edhe. E mirë, qa kërë, e në veri prap kejtë, tha. Vete, unë shikoj e në veri një veri të tëri. Ma tensioni, 18-10. Qa ka, nuk i betë dërman, tha, kemë dhe një lache, nuk i betë tensioni. E regulloj unë, në saba në orën 8 të nesmen, e marë në telefon e të mien. Ku është verua, po luan top në liqeni, tha. Po pse? Pushatova koqizdozen, bam, aty dhe me njërës, armiti kishtë të meraj. Merë armit, pa. Pastaj, u bë keq aty në 73, u bë shumë rëndë. Me menë e gjmija mua, tha, s'ka shpëtim, tha. Tensioni, tha, po i shko 28 për 30, tha. Vajqa tje, unë shikoj, ishte një pol me liest, doktor francez, ishte në këta tani atë 30 veta, nuk ishte që shpres. E regulloj unë, nëse abat nesme, ne marë në gjmijet. Qa përverua, më tha mua, po lës top në liqeni.
Po çka kishte bërë ti? U shkatova me qin ballukun, me qin dumën dhe hito çakon. Në njerë të cioni shokët e në verë, fap të cioni për njerë, pas 2 vjetës pra për rëndë, një vatë të përshkatuar Koqa Theodosin, Abdyl Klezin edhe Lipe Nashin, të naftës ta, një industri, fap të cioni me njerë. Pasaj rënd fare o bëna të the njeshi, ishe dhjetor, rënd fare, më vjenë në mua, në gjmija më thotë, shikota se e në veri shumë së murë, shumë rënd, je pe me me i lagje ta zbet fjallë, e kuptova unë, po fiste për qarta i, një të ngritur unë e i vetë me me të qeut shpi. O Mehmet, thosht edhe aji. Qa me timi ke për shokën e në veri, thashu, se e prodhikova unë atë. A, e prodhikove? E prodhikova, e. Tha, unë tha mbje në veri nuk vej njeri, tha. Bebej, thashu, për kokën e babit. Thashu, nuk të besoj. Qa bën ti pra të, unë tha pra të vras veten. Seriozisht, thashu, e ma fjallën, e mbaj. Na pistoletin, thashu, do të vras veten me tre plumba. Më tha mua, po unë me një, po të vras ta vdes, ta. Qeti dy tira t'ja puni, thash. Qeti, të në pa ja. Dhe vrau veten. Edhe, të nesër me të cioni shokët të nëverë, 12.8, pilot! Ja këshu që ti qëpë, pastaj, i futa dhe i kadria zbiut, tani, të cionin vajsh, shokët nëverë. Pa, urdhe. Tani kam një pyetje të punit. Ma thoi. Si vdic ish diktatori? Unë jam autori që vdic. Po pse më të bëre? Nashi se të flasë kështu, kupton apo jo, të flasë i dashnore në time. Më falë, flasë i, ne, kupton apo jo, nese, kupton, unë me Ramiz Alni kemi qenë shokë të ngushtje në ushtri. Unë që është sekretari politik i Rinis, partizan, kupton, a ishe sekretizan si im, sekretari dyta i, po ishim shokë të ngusht, kupton apo jo. A ty në marsi 85-ës, u rëndua verua, u berendu, ushtri shtratë, më thotë mua në e të mjë të vicër se kështë rëndë prapë, se armiku direkt janë gritit e cionin ati. Vaj që atje unë e shikoj për qartë një sy i vente, një sy i vinte. Qa kej, thashe shokujnve? Ramizi bënte, Ramizi. Në me thënë të pastroj dhe Ramizin. I them Ramizit, po si ke për 24 orë në Shkodër, i ke dhe ti vajte. I ku Shkodër, a i të nesve, i ku shokujnve. A ja pas pa i të morë. E, kështu që ti qëpë, në shi se historia s'do të arruar asë njërë. Si e kështë emri ti më falë? Adela. A ka pas i dashnore me emin Adela. Nga jeti? Nga Durësi. Nga Durësi ka qëndra jo. Ja, bas, baj, të mojë. Ua, ba, ba, ba. Ja, bas, baj, të mojë. Ja, bas, baj, të mojë.